Besimtarët e krishterë kanë nisur traditën e madh të Pashkëve. Mesha e njëjtë së mbrëma që shënon kremtimin e darkës së fundit në katedralen e Shkodrës u pasua me kryerjen e ritualit të larjes së këmbëve të 12 besimtarve, ashtu siç bëri Jezu Krishti duke larë këmbët apostujve. Arqipeshkopi i Shkodrës, si Zoti Angelo Masafra, fillimisht në mesazhin e tij, kërkoi që të rinjtë më shumë se kur, duhet të frekuentojnë kishat dhe të ecin në rrugën që Jezu Krishti ka mësuar. Duke jetuar jetën ato vite që Zoti ka jep secilit të gjithëve për të bashkëpunuar me ta. Duke soditur mrekullit e duke bërë atë që ka thënë ai. Edhe bëni këtë sëse janë Pashkët e Zotit. Zoti kalon për të na shpëtuar, për të shpëtuar popullin hebraik nga sklavëria e çon në liri. Në këtë kontekst të krentimit të Pashkëve hebrejëve, Jezusi ishte një hebrej besnik, i edukuar nga Josefi e Maria, gjithmonë ka qenë i pranishëm në sinagog që do të shtunë gjithmonë. Si bëjt ashti pak ironit dhe nuk është në shoveti, sa të rind, sa famitan, nuk vje ditë të djeri së në mesh e që në krishterë e katolik. Zoti kërkon për vujtëri për ato që janë të fortit e ti, vjoj im Zot Angelo Masafra. Në tokë fitonë gjithmonë arroganti, prepotenti, ai forti, ai që bërtet. A që ka pare të pjasë zakonësh, i forti me për Zotin, e sta i përvujt, i but, a i që shërben. E vetë duke shërbyer, duke ndimuar tjetrin, duke pasë këtë përshpirtëri brenda vetës për të imituar Krishtin, së kështë arsye, imitimi Krishtit. E ne do të jemi në këtë në rrugën e ti. Në fund, ai u kujtoi besimtarve se Zoti flet përmes ngjarjeve që na bëjnë të reflektojmë për të qenë të devotshëm dhe më të mirë në jetën tonë. I mirë Juda, e ndoshta si ai, sa njerëz e sot janë rënjosur në të keqet e nuk kanë mundësin, o do nuk dëshrojnë, o nuk marë vendimje, dhe sa herë Zoti fletë në përmjet të ngjarjeve të jetës, në përmjet të vdekjes, në përmjet të lindjes të fëmijëve, ngjarje të ndryshme, fjalëve të Papa Francesco, kush do çfarë të jetë i peshkë me star. Gjithçka Zoti përdor për të na për të hyrë në zemër e thotë zhou, jeta është e shkurtër, nesër do të japësh llogari, zhou. Mos rri në mëkatet. Mos e bësi Juda. Sa mundësia e kam atë në Judës. E kam pasë gjithë të bonë sytë të mbillur edhe zemër të mbillur. Të premten e madhe, në asnjë kishë nuk kremtohet mesh, por në mbrëmja do të mbahet udha e kryqit në përkujtim të vuajtjeve të Jezu Krishtit. E shtuna, shënon bekimin e bukës së Pashkëve dhe në orën 22 do të kremtohet dhe mesha vigjilje së kësaj feste.